Atëherë, në këtë periudhë ne jemi brenda shenjës Virgjëreshës. Do themi një dy fjalë për këtë shenjë. Do të kemi parasysh shenjën Virgjëreshës është shenja më e madhe e zodiakut, pra përfshin sipërfaqe më të madhe duke hyrë edhe tek Luani, duke hyrë edhe tek Peshorja. Është një shenjë toke e cila lidhet me psikologjinë e përsosmërisë. Pra kur flasim për një person të shenjës Virgjëreshës, ne jemi tek një individ i cili kërkon përsosjen në të gjitha gjërat që bën. Janë individ me një inteligjencë mjaft të mprehtë, janë detajist, pra shikojnë dhe vëzhgojnë shumë detajet, janë persona që gëzojnë në gjërat vogla, por edhe mund të mërziten për gjëra shumë të vogla, prandaj vogëlsirat kanë shumë rëndësi tek shenja e Virgjëreshës. Duhet jemi shumë kujdesëm marrëdhënie me ta që të mos na kaloj asnjë detaj nga vëzhgimi jon për patur gjithmonë një lidhje harmonike. Kjo shenjë është e lidhur me konceptin që kërkon mjaft rregull në jetën e vet, mjaft rregull dhe disiplinë, dhe Virgjëreshën përgjithësi nuk e pëlqejnë kaosin. Kaosi duket sikur i nxjerr gjërat jashtë kontrollit tyre. Virgjëreshat duan kontroll dhe ky kontroll realizohet vetëm nëpërmjet rregullit dhe disiplinës së gjërave. Dhe kjo është pikërisht ajo çka u pëlqen. Një detaj tjetër në lidhje me shenjën e Virgjëreshës është që nëse keni një marrëdhënie shoqërore ose dashurore me një person të shenjës së Virgjëreshës, jini shumë të vëmendshëm karshi orareve, sepse Virgjëreshat janë shumë strikt në oraret. Respektoni oraret. Kur thoni në orën 5, duhet jeni në orën 5. Kur thoni në një orar tjetër, duhet i kryeni gjithë punët me orare, sepse nëse i bëni Virgjëreshat të presin jashtë orarit që ju keni premtuar, krijon gjithmonë konflikt me ta. Prandaj në këtë shenjë duhet jeni shumë strikt në lidhje me oraret. Detaji tjetër është që Virgjëreshat janë shumë të vëmendshëm ndaj lukut të jashtëm. Janë persona që kanë një gjen personale të shkëlqyer dhe që tregojnë kujdes për veshjen, për flokët, për detaje të tjera, pra duhet jeni gjithmonë përsosur nëse keni në krah tuaj një Virgjëresh. Qëllimi i një marrëdhënie me ta është që Virgjëreshat kërkojnë persona shumë të lezhshëm, nuk i kërkojnë misterioz, nuk i kërkojnë të palezhshëm. Kërkojnë që ata të jenë të thjeshtë, jo të ndërlikuar, sepse çdo lloj ndërlikimi Virgjëreshat i lodh. Pra jini sa më të thjeshtë, sa më të lexueshëm, sa më të hapur. Virgjëreshat pranojnë çdo lloj opinioni, mjafton të jetë sinqert dhe i hapur, por nuk parapëlqejnë kur për individi përdor shumë gënjeshtrën, mashtrimin ose bëhet i komplikuar. Pra sa më i thjeshtë në marrëdhënie me Virgjëreshat, aq më të suksesshëm do të jeni dhe në harmoni me to. Me qënë se e konsumuam i qikë shenjën e Virgjëreshës, duhet të filloj si masë regullit zodiakal, të filloj me shenjën e dashit. Shenjën e dashit ka një qasje shumë të mirë me këtë periudhë, me shenjën e Virgjëreshës. Mos harrojmë që çiftet dash Virgjëresh ka një afrimitet jashtë zakonshëm, që ose bëhet fjala në lidhje dashurore, pra Virgjëreshat kanë një afrimitet shumë të madh, sidomos me shenjën e dashit, sepse dashët nuk janë të komplikuar, janë impulsiv, janë të lexueshëm, janë të qindër, kanë parametrat të cilët Virgjëreshat i pëlqejnë shumë. Por dashi për momentin, ajo që unë duhet të them, është që për momentin dashi mund të ketë një problem në lidhje me marrëdhëniet e tij në çift, sepse pozicionimet jo të qarta dhe jo të mira të planetëve krijojnë tek dashin gjinjën për konflikt dhe për debat. Pra konflikt dhe debat gjatë kësaj periudhe mundohet dashat të shmangen sepse nuk janë të favorizuar në lidhje me konceptin harmonik me partnerit. Kalojmë te shenja e Demit, duket që është për Demat kjo periudhë e shenjës Virgjëreshës i qartëson shumë mendimet dhe Demat sikurse Virgjëresha janë persona kalkulativ, pra i bashkon me Virgjëreshat ky koncept, pavarësisht se Demat janë shumë emotiv, Virgjëreshat janë më intelektual. Dhe Demat nuk qëndrojnë tek aspekti intelektual, qëndrojnë tek aspekti intuitiv dhe emocional. Por përsëri Demat janë mjaft kalkulativ. Është një periudhë e mirë për Demat për të investuar në sektorët e biznesit dhe është shumë i mirë për Demat për të rregulluar marrëdhëniet në punë, sepse Demat, duke qenë persona që duan të jenë gjithmonë lider dhe paksa kokëfor, mund krijojnë një çikë konflikte në marrëdhënien në punë. Kalojmë te Binjakët. Binjakët vazhdojnë të jenë lidera gjatë të jenë lider
gjatë vitit 2024, pothuajse në të gjithë muajt, ata kanë prap protagonizëm. Shenja e digjëreshës do t'i nxisë për më shumë udhime, e cila është natyrisht është ajo fiksimi i binjarëve gjithmonë në lëvizje, gjithmonë në udhtim, dhe të luftojnë rutinën, por gjithmonë të kërkim të sërës. Kjo periudhë shtatori do t'i japë atyre konceptin, do më thënë nxitjen gjithmonë më shumë për të lëvizur. Pra, lëvizja sjell gjithmonë të rend, sjell gjithmonë sukses. Kështu që binjakët do të jenë më në lëvizje gjatë kësaj periudhe për punën, do të jenë më në lëvizje për mundësira të reja në lidhje me ndonjë biznes, për mundësira të reja gjithmonë në lidhje me karrierën, sepse binjakët gjithmonë kërkojnë, pavarësisht natyrës së tyre paqësore, gjithmonë të jetë janë sfidant dhe kërkojnë të jenë të parë. Kalojmë te shenja e kafore. Për sa i përket dashurisë, binjakët... Që të japim disa detaje, sepse të gjithë janë kuriozë, të dinë se si do i shpesh do mos fusha e ndjenjave, pa tjetër. Nuk thamë diçka për dashin, demi le lamë qik me një angë, kështu që të jemi të binjakët. Binjakët ka një psikologjinë e dyshimit. Binjakët kanë pavendosëmëri. Kjo dyshimi dhe pavendosëmëria mund të alot partnerin, sidomos në qofë se binjakët puqen me shenjat fikse. Pra në qovë se binjaku ka një lidhje dashurie, të themi me një luan, me një krep, ose me një ujor, të cilët janë shenja fikse, dhe nuk e para e pëlqenjë këto shenja, atër lëvismërin e shumët, dyshimet e shumëta, sepse i lodhin shenja fikse, shenjat e binjakve, binjakët duhet jenë shumët kujdesëm, që kur kanë një partneritet me këto tre shenja që janë fikse, të jeni qik më të qëndrushëm, të mos gënjenjë shumë, të mos improvizojnë shumë, sepse kanë këtë natyri që këtë binjakët, të jenë më me këmë tokë, sepse janë pak adoleshent në e arrin shumë vonë pjekurin, janë gjithmonë i shoqëron, pavarësisht moshës që ata rriten dhe burërohen, ose bëhen gra, ka një koncept të adoleshensës, pra e ruen i qikat mëndjet prej adoleshenti, i qik më shumë pjekuri dhe maturi, dhe kjo gjithë do të kryonte shumë harmoni, por binjakët janë shumë të këndshëm në një mardhënje në qift, për faktin se ata pëlqenjë të qeshin shumë, pra binjakët kanë humor, janë anglez i qik në shpirtin e tyre, pëlqenjë të qeshin, pëlqenjë të përdorin sarkazëm, kanë muhabet shumë të këndshëm, nuk e lejnë kur tavolinën të heshtë, me ta ke gjithmonë dialog. Pra, e vetëmja armë e tyre është që ata mjaftë të këndshëm në ambient me shoqëri, ose në ambient me partnerin, sepse plasin, hapin temat, diskutojnë, nuk e lejnë gjërat në rutinë. Shu që për binjakët jemi shumë okej. Kalojmë të shenja gafores, shenja gafores pritet që marsi tjetë tranzit tek shenja e tyre, mas pak ditësh, kjo mund të nxisë qik të gafores, sepse nuk ka qasjet mirë këj planet tek shenja gafores, kjo mund të nxisë qik konfliktet brënda vlaj motor, në qovë se kemi në konflikt prone, konfliktet në qovë se kemi midis prinderve dhe fëmive tek shenja gafores, sepse është e prirur që këj pozicion ku Marsi jep influencat më të qia, sepse është në rënje, këshu quet, pra këj planet ndodhet në rënje, në shenjën e gafores, mund të japi konflikt, sidomos në sektorin brënda familjes dhe fisit, po zakonisht jepet konflikti për çështje prone, zakonisht jepet në këtë drejtim. Por gaforet, duke patur këtë transit të Marsit, unë do t'i them që duke patur një tendencë, femrat gaforet kryojnë shumë shpejt obezitet, pra kanë një tendencë për të shëndoshur në përgjithësi femrat gafore, dhe meshkujt gaforet që konsumojnë alkohol, kanë dhe ata një tendencë për të shëndoshur, duhet të qëndroj një qik largë dhe të mene një qik më me shumë sport. Marsi i nxit për i qik jetë sportive, palestër, vrapim, not në qofë se jepet mundësia, sepse prezenca e ujt i bën shumë mirë gjëndës tiroide për shenjën e gaforës që kërkon shumë jod, dhe kjo gjë e mban atë në performancën e duhet. Sa i përket punës, jo fjellë? Përsa i përket punës, unë them që gaforet nuk janë shenja që kryojnë për momentin stabilitet të gjatë në punë. Duke qenë shumë emotiv, gaforet e kanë shumë të letë që në një konflikt brënda punës të hiqin dorë nga puna e tyre. Pra sepse janë shumë emotiv, por mund të themi që Marsi do t'i jap iniciativa. Marsi jep iniciativ të zion nga gjumi,
të bën më aktiv, të bën më me besim vetvete, kështu që unë mendoj që kjo periudhë do t'i jap gafore si çik shtytje në pavendosmërinë ose në dyshjet e tyre për të realizuar qëllimet. Kalojmë te shenja e Luanit. Shenja e Luanit do ndodhet për një kohë të gjatë në efektin e prezencës Mërkurit i cili do lëviz drejt dhe retrograd. Shenja e Luanit momentalisht pra do të kemi sërish Mërkurin në retrograd?